Ju përshëndes, mirë se vini në përballje. Sot në emision do të flasim për projekt ligjin e ri për turizmin, sigurisht është një nismë e cila tani më është në konsultim publik, edhe herë të tjera në emisionin përballje ne kemi folur edhe me grupet e interesit për atë se çfarë do të sjellë ndryshe ky projekt ligj dhe sigurisht synimi kryesor është lufta ndaj informalitetit. Sot do ta trajtojmë më gjerësisht dhe do të njihemi, le të themi, në një gamë më të gjerë me të gjitha ndryshimet. Për këtë arsye kemi ftuar në studio zonjën Vilma Bello, zëvendës ministre e turizmit dhe të mjedisit. Mirëseerdhët, kënaqësi që ju kemi në përballje. Njëkohësisht na është bashkuar dhe zoti Flobenz Dilaveri, ekspert ekonomie. Faleminderit që jeni në përballje. Faleminderit për ftesën. Dhe kemi në lidhje me Skype ekspertën e ekonomisë zonjën Teuta Nunaj. Zonja Nunaj, ju përshëndes. Ju falenderoj shumë që gjetët kohën për të bërë pjesë e emisionit sot. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Do doja tani sja me ju, zonja Bello, fillimisht për të kuptuar pse vjen pikërisht në këtë moment ky projekt ligj. Ne patëm një boom turistik, le të themi ishin disa shifra që u ngritën pikë pyetje edhe nga ekspertët, por edhe nga qeveria, se nuk u përkthyen realisht në ekonomi. Çfarë ndodh? Pse pikërisht tani? Në fakt do tani sja përgjigjem pikërisht nga ajo pjesë e fjalisë cilën përmendët dhe thatë që si vjet ishte ajo që u përcaktua edhe si një boom turistik. Mm-hmm. Që do të thotë që realiteti turistik shqiptar nuk është më i njëjti realitet turistik në vitet më parë, flasim për një turizëm tjetër, flasim për një Shqipëri tjetër nga pikpamja turistike. Mm-hmm. Dhe sigurisht që shifrat e larta, të cilat në këtë vit ishin gati, po themi, deri në fund shtatorit, ishin 8.3 milion turist, me këtë trend të cilin besojmë që deri në fund të vitit, sigurisht që do të kaloi 9 milion, dhe janë pa dyshim shifrat nga njëra anë, nga ana tjetër nevoja e tur operatorve, agjensive, e vetë tregut, e atyre që operojnë realisht në treg, sepse kemi parasysh që nëse ministria është si institucion politik bërës, për të bërë politikat në shërbim të turizmit edhe të vizionit se ku duhem të shohim Shqipërinë, nga ana tjetër sektori privat, ai që realisht e zhvillon në teren. Dhe duke patur parasysh këto dinamika që janë shumë të ndryshme, që janë pozitive dhe që kanë qenë progresivisht shumë të rritura, patjetër që kjo diktonte nevojën e një reagimi institucional, si ministria, për të bërë pikërisht këto ndryshime ligjore. Që lidhen me shumë ligjore, e kanë, le të themi, një analizë në thelb, sepse ne flasim për 8.3 milion turist, por a janë këta turist, le të themi, të gjithë ata që e kanë bërë turizmin si vjet, pra kanë marrë një dhomë hoteli, sepse mund, Shqipëria është edhe vend tranzit, mund të jenë njerëz që kanë kaluar, kanë ikur, pra ne kemi të saktë të shifër që të kuptojmë mbi këtë që të bëjmë analizën pastaj. Mbi një metodologji të njëjtë edhe të viteve të mëparshme, ne kemi është përdorur e njëjta metodologji, sepse në fakt nuk është Ministria e Turizmit ajo që realisht bën mbledhjen e gjitha këtyre statistikave, sepse edhe kjo është një pikë. Baza e krahasimit është e njëjtë pavarësisht. Po, pra, metodologjia është e njëjtë. Dhe duke u referuar metodologjikisht të njëjtës, gjë do të thotë që shifrat janë në rritje nga njëri vit në tjetrin. Ajo që është shumë e rëndësishme në këtë projekti që ne kemi hedhur në konsultim publik, lidhet pikërisht edhe me një këshill ndërinstitucional të statistikave. Sepse nëse ju flisim për statistika dhe pa dyshim, ajo që e ndihmon më shumëti një politikë që të bëhet e duhura, është mbi bazën e një statistike sa më të saktë. Nëse statistikat janë ato që ne marrim nga Instati apo që merren dhëna ekonomike nga Banka e Shqipërisë, sigurisht që nuk janë gjithçka që ne do donim. Ju thoni nuk janë 8.3 milion turist, mund të jenë më pak apo mund të jenë më shumë. Unë besoj që statistikat në turizëm, statistikat e vizitorëve apo të turistëve kanë një referent që është ligji për turizmin, ndërkombëtarit të cilin e quan turist dhe vizitor nëse kalon 24 orë në një destinacion. Pavarësisht nëse ai mund të jetë shqiptar që jeton jashtë, por që vjen në Shqipëri, gjithsesi e kalon 24 orësh dhe përfshihet në këtë. Është qartë. Për ju, zoti Dilaveri, është në momentin e dur ky projekt ligji është i vonuar, ka qëndrime të ndryshme edhe nga ekspertët që duhet ishte ndërhyrë më parë për të ulur informalitetin në treg dhe jo të pritej ky boom turistësh që të merreshin masat. Shiko, për sa kohë themi duhet ishte bërë më parë, atëherë shumë mirë që po bëhet sot. Pra, edhe nëse është i vonuar, prapë është i mirë se ardhur, sepse supozojmë që i ka kaluar koha ndoshta. Por, gjithsesi këtë nuk e gjykojmë dot ne, këtë do ta gjykojë realiteti. Nëse ligji që propozohet do të arrijë të implementohet me cilësi, do japi rezultat, do thotë që ka qenë kohën e duhur edhe ligji i duhur. Po ti referohemi po statistikave të vjetshme, unë bëjmë që që vjet ne kishim numra turistësh, jo ato të si vjetshme, dhe ndërkohë që vjet ka qenë shqetësimi i netve të konsumuara në hotele,
dhe i të ardhurave që neve dhe vjet pretenduam duhet i kishim më të larta. Ndoshta po të kishe filluar që vjet dhe mundet të ketë filluar, sepse ne po shikojmë një draft të përmbyllur, po për të ardhur ke ky draft është bërë një punë. Ka që prej një viti që ka filluar realisht. Pra kjo është logika. Ka filluar atëherë kur duhet dhe do shikojmë. Nëse marrim rezultat, do thotë është në momentin e dur. Nëse nuk arrin të implementohet siç duhet, jemi më vonë. Një koment nga ju, zonja Nunaj, pikërisht për këtë pyetje. Së pari, çdo lloj ndryshimi prezumohet që do jetë një ndryshim e cila do ta përmirësojë situatën aktuale. Në një ekonomi tregu, e cila është gjithmonë dinamike, e cila është gjithmonë në ndryshim, lind nevoja që gjithmonë gjërat të ajornohen. Ndaj, në parim, çdo bazë ligjore dhe nën ligjore që synon përmirësimin e ekzistueses, është gjithmonë diçka e cila i nevojitet tregut, diçka e duhur, diçka e cila e rregullon tregun dhe përmirëson atë. Kështu në parim, çdo përmirësim është i duhurit. Mirë, zonja Bello, për të kuptuar, meqense projekt ligji po është ka filluar të diskutohet dhe të konsultim, po deri në fund të tetorit, është një proces konsultimi po, publik, ka marrë një periudhë një vjeçare për përgatitje, po thoni. Atëherë ju besoj e keni të qartë sa është evazioni në sektor. Në fakt, so, se ka të qartë kjo është se është fusha ime kjo është dhe mund... një Po, sepse është një gjë ekonomike, ajo që unë do doja të thosha, është nëse lufta për informalitetin, është ajo që para vitesh, kur taksa për strukturat akomoduese, si kërkes që erdi prej tregut, u vendos që të ishte 6%, u bë pikërisht për këtë qëllim, që të luftonte informalitetin. Dakor. Në kushtet e sotme, kur nevoja për një konkurencë të ndershme, kur kemi parasysh që kanë ardhur brende shumë të rëndësishme në Shqipëri, apo ka struktura shumë të maturuara që funksionojnë në treg ndershëm dhe në mënyrë korrekte në pagesën e taksave të tyre, kjo do të thotë nga ana tjetër që nevoja që e tyre më së pari është shumë e madhe për të kthyer në formalitet edhe ato struktura, të cilat janë jashtë sistemit. Dhe këtu kemi nga të dhënat që janë Airbnb apo Booking, janë me përafërsi, se ndoshta kjo nuk është një shifër e sakt, po prandaj dhe formalizimi do të çojë në një statistikë më të plot, janë gati 28.000 struktura të cilat janë të paçertifikuara. Që do të thotë që sa nevojë të madhe ka tregu për të hyrë në këtë. Dhe këtu gjëja e parë që është në projekt ligj, po pra, dhe gjëja e parë që është futur në projekt ligj dhe që lidhet me atë që ne bëjmë, jo me produktin ekonomik më shumë, se kjo është jo vetëm fushë Flobensit, po lidhet me një gjë që është me produkt ekonomik që patjetër është Ministri i Financave në bashkëpunimet që ne kemi me institucionet qendrore që merren me produktin ekonomik, është futja në projekt ligj e koncepteve dhom, apartament, vil, janë dhomat të shpërndara, hotelet të shpërndara, dhe futja në ligj do të thotë që ti fut në rrugën e formalizimit, se më parë nuk kanë ekzistuar. Vërtet themi ne 8.3 milion turistë dhe ku akomoduan sepse shtretë nuk janë aq. Po ja tek janë sistemuar dhe nuk kanë ngelur njerë jashtë, që do të thotë që tregu e ka shumë të rëndësishme. Kemi informalitet i cili e pranojmë që është evident, po se në çfarë shkalle ke ky 8.3 milionshi del që është shumë i madh. Ndërkohë, ai 6% ke 8.3 milionshi del që nëse ne këto numra turistësh do t'i përkthejmë në net qëndrimi të deklaruar, del që çdo turist ka fjetur diku ke gjysmë dite në hotel. Me çfarë është deklaruar? Që gjithsesi thash, me dhënat e instatit është 4.5 ditë ose 5.5 ditë. Po patjetër se instati realisht ka një tjetër bazë, ndërkohë që un flas deklarimet në administratën tatimore. Ku është spunto që unë doja të marrë me këtë 6%-in për të bërë një analizë të asaj sa efektiv ka qenë? Nuk na ka rritur deklarimin. Dhe unë kam thënë që në atë kohë kur iniciativa u mor, ishte shpejt për të kaluar në 6%, dhe ndërkohë ne shikojmë që informaliteti vazhdon të shënjet edhe pse ju është bërë një lehtësi e jashtëzakonshme tatimore. Dhe kush ka qenë logjika ndër vite? Ne nuk e deklarojmë, jo se shqetësohemi për 6%-in, po sepse pastaj kemi tatim fitimin për të paguar, nëse xhiro që do të deklarohet nga subjektet do të jetë reale. Pra realisht ai 6% që në atë moment ishte i parakoshëm dhe si mas nuk na e uli informalitetit. Kuptohet, i ka ardhur... Pati reagim pozitiv në fakt. Kemi dy element, deklarimin dhe dyta rritjen e vazhdueshme të çmimeve të akomodimit, apo po them akomodimit sepse baza e 6% që të është akomodimi. Si logjik, në kushtet e një biznesi normal, kjo duhet reflektoj në çmimet njëta ose në ullje çmimi, sepse shteti
ta ka falur, po ja ka falur edhe klientit, ja ka falur dhe biznesit. Ndërkohë që biznesi ka marrë gjithën për vete. Çmimi ka vazhduar të rritet dhe në të dy këto raste unë mendoj që ka qenë i parakoshëm. Gjithsesi, ne jemi në efektet e zbatimit të asaj gjëje dhe zotësia është nëse do dim ta përdorim tani e mbrapa. Megjithatë 6% që ne kanë përfituar vetëm ato struktura që kanë qenë kategorizuar, me certifikatën e kategorizimit, sepse nga studimi i fundit që është bërë i PNUD-it në 2022-shin, 47% e strukturave kanë qenë pa certifikuara, pa kategorizuara. Që tani do të thotë edhe me këtë 6% nuk është arritur ajo që realisht pritet. Tani do të certifikohen të gjitha këto struktura që ata janë në proces dhe ne i nxitim që të bëjnë realisht një aplikim. Për kategorizim brenda strukturave të Ministrisë Turizmit, pikërisht për çmimet e referencës tash. Do trëmbën me çmimet e referencës. Pse do trëmbën? Kaluam këtë pyetje tjetër direkt. Kaluam. Do trëmbën, sepse un e shpjegova dhe është e provuar në realitet. Ja ul me 6% dhe ai prap nuk të deklaron duke menduar hapin e tretë. Pra nuk po deklaroj të vëshën se do ndita tim. Do jemi në situatë. Zonja Nunaj, për ju çmimi i referencës do ta ul informaliteti në vend? Pra do të kemi mundësi më shumë për këto struktura që ne po përmendim që ti formalizojmë dhe t'ju vjelim ato të ardhurat që i kanë detyrim t'i paguajnë? Po, për para se ti përgjigjem pyetjes, nëse më lejohet të doja të bëja vetëm një ndërhyrje të shkurtër në lidhje me atë numrin e lartë që është deklaruar për rreth mbi 8 milion turistë. Duhet kemi në konsiderat që tek ky 8 milion turistë nuk janë vetëm turistë të huaj të cilët vijnë për të vizituar Shqipërinë. Po. Pra edhe vetë nëse neve do t'i referohemi ligjit, u flasim më të rrisë për një turizm, ose një turist që vjen, do thot që kemi të bëjmë me një individ, i cili vjen si vizitor në Shqipëri, por që nuk është rezident në Shqipëri. Po. Dhe në këtë numër të konsiderueshëm, hynë të gjithë dhe ata emigrant, ose të gjithë ata shqiptar, të cilët janë rezident në vëndet të tjera të po, botës. E tha, nuk e Diana dëgjove në hyrje, po e tha zëvendës ministre. Jo, doja të shpjegoj në këtë pjesë. Ndaj në këtë rast, ku flasim për njësi akomoduse, nuk është se ka lindur nevoja për të patur kaq shumë njësi, sepse një pjesë e konsiderueshme e tyre, dhe po të bëjmë një ndarje, unë gjykoj në këtë rast, se po t'i referohemi se sa emigrant janë dhe sa miq dhe ata sjellin, mund t'i ndoshta 2-3 milion të cilët janë pikërisht strehuar në për këto banesa, pra në apartamentet. Dhe kjo në këtë rast e ul të nevoj shifrën përsa i përket. Ndërsa, nëse do t'i përgjigjen pyetjes tuaj, e cila lidhet gjithmonë... Për para se t'i përgjigjeni, për këtë, keni koment, zonja Bello, për këtë që sa po tha zonja Nunaj? Jo, është diçka që ne e thamë edhe më parë, se numrat metodologikisht janë matur njësoj. Ndërsa, do thotë Shqipëria ka pritur edhe 5 milion turist, nëse... Ka pritur 5, ka pritur 6.4 në vitin më të mirë 2019, uri këthyë në 2022 në 7.5, jemi sot në 8.3, e kemi matur në të njëjtën mënyrë, kemi marrë në të dhënat në të njëjtën formë, kështu që ne flasim mbi atë që realisht marrin dhe ruajnë të njëjtën. Edhe njërë zonja Nunaj... Në këtë rast lind nevoja që kjo metodologji numërimi të ndryshoj. E pra dakord. Pra, flasim në këtë rast për turist do thotë që një lloj forme është ky turisti ku shkon nuk matet vetëm tek se sa hyn individ të cilët janë rezident në përpikat kufitare të Shqipërisë. Por ky turisti ku nëse shkon në një hotel, ai paguon edhe taksën e qendrimit. Pra, ju thoni që duhet të ndryshoj si metodologji. Pra, ndaj dhe e përmenda. Metodologjia e matjes duhet tjetë ndryshme. Pra, si që po ndryshojnë bazat ligjore për t'i përshtatur sa më shumë zhvillimeve dhe ecurisë të tregu, edhe metodologjit në të rast duhet të ndryshuar, sepse ku ndërtojnë një loj strategjie, ose që juve si institucion qëndrore keni, ku ndrejt gjithë sektore të turizmit, juve e referoni mi bazën e shifrave, mi bazën e të dhënave. Dhe nëse në këto të dhëna nuk janë të sakta, atëherë edhe kjo strategji në këtë rast nuk do japë atë rezultat që priten. Ndaj, në momentin që u bëni këto ndryshime, e gjykoj në këtë rast është nevojshme ndryshoj edhe metodologjia për të identifikuar, pra neve nuk në intereson numri, nëse janë 8 milion, 10 milion, 12 milion. Thelbi i ekonomisë është se sa ndikim ka në ekonomi ky numër. Në qartë, po, ndaj, që ta plotësoj pak këtë që thotë ekspertja. Po, shumë e qartë, po.
që të plotësohet pak ajo që thotë Teuta, ekspertja, unë e përmenda pak edhe në fillim që një nga ndryshimet shumë pozitive që sjell ky projekt ligj është ngritja e një këshilli ndërinstitucional për statistikat, që është një gjë shumë pozitive që do të përcaktojë, jo ndarjen, që do të përcaktojë përmes bashkëpunimit të disa institucioneve, qoftë me Instatin, qoftë me Bankën e Shqipërisë, qoftë me Tur Operator, qoftë me Pushtetin Vendor, qoftë me Ministrinë dhe si sekretari teknike do të shërbejë drejtoria e statistikave që është në Ministrinë e Turizmit, duke bërë një përbashkim të gjitha institucioneve për të bërë të mundur një formë të unifikuar të mbledhjes së këtyre statistikave, pastaj do të flasim për shifra më të sakta. Është e drejta që thotë Uta, por ama ne nuk kemi ndryshuar asgjë nga statistikat dhe më duket një debat që nëse i futemi pastaj se erdhën 8, sa ishin 8 apo ishin metodologjia do hym në këtë debat. Patjetër, ndoshta pa ka, po deri tani jemi në metodologjia të pikërisht për evoluoj këtë me kohën. Pikërisht për këtë e quaj gjë shumë pozitive futje në projekt ligj të një ngritjes së një strukture të re. Sepse pastaj realisht do kemi mundësi të dim sa turist na hyn në të vërtetë. Madje është edhe diçka tjetër që dua ta them, sepse është shumë interesante në fakt. Kjo është edhe një dije që ligji e ka patur, ligji për turizmin e 2015-ës edhe me ndryshime në 2017-ën, por ama është një gjë e cila nuk është zbatuar asnjëherë. Dhe kësaj herë është futur si një masë re administrative, që do të thotë, nëse hotelet dhe strukturat akomoduese që e kanë detyrim në ligj të bëjnë të japin informacion për okupimin e dhomave të tyre, gjë e cila në fakt nëse biznesi nuk e bën, se është ajo që thatë ju Flobens, nuk e bën, se ka interesin e vetë për të marrë produktin, por nga ana tjetër, inspektimi ynë institucional duhet ishte i tillë që të mund ta kërkonte. Po, parashikon ligji procedurave tatimore, ata prapë kanë detyrim për ta bërë dhe nuk e bëjnë. Po, ndërkohë nuk e ka bërë dhe ne ndërkohë nuk e kemi detyroni nëpërmjet gjërave që kemi parashikuar. Tani është, domethënë, ligji do zbatohet edhe duke bërë këtë pjesën e ndërgjegjësimit, duke e komunikuar, se ne kemi parë shumë të volitshme shpesh herë dhe shumë të frytshme që ky komunikimi i vazhdueshëm ndikon hera herës edhe më shumë edhe sesa masa. Pastaj, nëse komunikimi shoqërohet edhe një masë administrative, që nëse ti nuk bën atë çka është ligjore dhe duhet ti përgjigjesh një masë administrative, patjetër që është edhe ajo reformë edukimi. Me çfarë struktura do të realizoni ju, sepse realisht administrata tatimore është shumë e madhe dhe nuk arrin ta realizojë. Në fakt, kjo realizohet edhe duke patur parasysh ngritjen e task force-s, që në fakt ngrihet më shumë në periudhën me periudhën nga kur hapet sezoni zyrtar, që në prill dhe deri në nëntor që mbyllet sezoni zyrtar me vendim të kryeministrit, aty janë pjesë të gjitha strukturat, të gjitha ministrit janë përfaqësuara. Dhe në këtë bashkëpunim besoj që do të jetë një vështirë të mund të evidentohet, po ndoshta ndërgjegjësimi do japi më shumë rezultat se sa frika. Prandaj thashë lidhet me e gjobës, sepse deri tashti ka qenë mundësia për të gjobitur dhe nuk kanë reaguar. Prandaj dhe thash, pjesa e komunikimit do ndikojë. Struktura, thash, edhe një administrata shumë e madhe, se sa struktura e një task force që ju mendoni për të krijuar në atë periudhë, numrat e hoteleve ose subjektet janë shumë të mbarë. Jo, problemi është që rritet komunikimi kur bëhet task force-a. Vetëm kjo. Zonja Nunaj, për ju një ndërhyrje ku po? Tek çështja që u cek në studio edhe në lidhje me këshillin ndërinstitucional për statistikat e cila sillet si një risi në këtë projekt ligj. Unë e kam lexuar edhe relacionin për sa i referohet, por nëse unë shikoj në aspektin ekonomik, në këtë rast as relacioni dhe as analizat e mëtejshme që ka pasur vetë ministria nuk identifikojnë. Pse është kaq i nevojshëm ky këshill? Pra nëse neve themi për mbledhjen sa të mirë të dhënave, do thotë që neve kemi një institucion që është Instituti Statistikave. Çdo ministri ka se cila zyrën. Pra pse lind nevoja që të rriten kostot buxhetore, kur aktualisht teknika dhe teknologjia po zhvillohen dhe më tepër, pa do thotë nuk ka nevojë që të bëhen mbledhje për të mbledhur këto dhëna. Përsa kohë ky këshill synon që të jetë një këshill i cili të merret mbi bazën e të dhënave statistikore, pra nuk është një këshill vendimarrës, atë unë e shoh më shumë si një shtojs e cila është më shumë do jetë një kosto, se sa realisht do sjelli një produkt real. Më shumë janë organizmat të cilat, si që themelohen, ashtu shpërbohen, pa analiza konkrete, aktualisht në projekt lish parashikohet që një nga agjenci do kaloj pikërisht e ka agjencia kombëtare Bregdetit. Por nuk mi afton që në relacion të deklarohet që kjo do mbyllet, sepse do kaloj në nënbërsin e këti institucionit. Sepse janë institucionet të cilat të financohen përmes buxhetit shtetit që dorëthohet përmes paras publike,
dhe shumë rëndësishme dhe efekti financiar, nëse dhe efekti i zhvillimit të këtyre institucione ose këtyre organizme, nëse ata vërtet e kanë realizuar objektivin e tyre. Pra janë në relacionet janë shumë të thata dhe mungon argumenti ekonomik, ndaj në tila raste, ku kemi të bëjmë një organizëm i cili synon të bëjë një punë që bëhet aktualisht dhe nga institucionet e tjera, unë në këtë rast gjykoj që janë më shumë instanca të cilat do jenë jo produktive dhe ato të cilat më shumë do t'i klasifikohet si qoka me kosto buxheti se sa si organizma instanca që realisht do realizoj një funksion. E qartë, mirë. Po, zonja Bello? Në fakt, sa herë del një risi apo një projekt ligj, është shumë e natyrshme që të kemi skepticizmin tonë për të parë nëse do ketë zbatushmëri, nëse do ketë produktin e duhur, edhe është, mbase është edhe normale ajo që thotë Teuta. Por ngritja e një këshilli ndër institucional të statistikave nuk parashikon buxhet dhe ka thjesht një koordinim mes tyre institucioneve për të përcaktuar, jo thjesht vrojtimin e këtyre institucioneve që i japin këto të dhëna, metodologjinë e këtyre vrojtimeve. Unë nuk po flas këtu dhe nuk bëj ekspertën e ekonomisë as pak, se ndoshta është Teuta edhe Flobensi dhe nuk i hyj kësaj gjëje dhe në projekt ligj nuk kemi futur asnjë gjë që të lidhet me produkt ekonomik, sepse nuk është kjo ajo që realisht bën Ministria e Turizmit, si institucion politik bërës, patjetër që bën politika dhe mbi të gjitha politikat lidhen me e para me informalitetin, që të luftohet informaliteti dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme dhe prandaj ka pasur fokus shumë të rëndësishëm projekt ligj, nga ana tjetër që të luftosh informalitetin patjetër që duhen shifrat sakta dhe për shifrat e sakta të duhen statistikat sakta dhe për të shkuar në statistikat sakta besojmë që na duhet dhe do jetë një mas shumë pozitive ngritja e këtij këshilli, ashtu siç nga ana tjetër edhe pjesa që tham pak më përpara ndërgjegjësimi i sektorit, ndërgjegjësimi i sektorit vetë edhe masa. Po tani për sa i përket çmimit të referencës që do të vendoset, sepse edhe këtu ka shumë debate, përmendi pak edhe zoti Dilaveri. Ndoshta ky është një koordinim me Ministrinë e Financave, po ka një, le të themi, një shifër të për afërt që do të vendoset në jug, në zonat që janë ato që mik presin turistët më të lartë në nuk. Unë do të ripërsëris atë që të thash në fakt, sepse kjo është një punë në proces, projekt ligji sa ka dalë, diskutime do të vazhdojnë, kështu që është një masë risi, që besoj që edhe nga jo që tha Flobensi, ne dim që strukturat edhe me futjen e taksës 6% që ata vete kanë kërkuar para vitesh, nuk arritën që të sillnin produktin ekonomik që arka e shtetit, apo që buxheti i shtetit priste dhe duhet merte. Por, besojmë që me përfundimin e komenteve publike, e konsultimit që do bëhet, dhe pastaj në një koordinim më të mirë, do shkohet edhe në një masë tjetër që është ekonomike dhe nuk duhet. Mendon që mund të trëmben, le të themi, qytetarët ata që kanë Airbnb, ata që kanë një vilë që japin një dhomë me qira, pra ndoshta do të stepen në një farë mënyrë për ta bërë këtë regjistrimin. Edhe deri më sot, të gjithë ata që e kanë bërë këtë biznes e kanë ditur që kanë detyrime ndaj shtetit dhe shoqërisë. Dhe kanë shmangur. Dhe unë mendoj që para gjithash ne në këtë rast kemi dështim të gjithë strukturave shtetërore që duhet ta monitoronin dhe ndoshta edhe të penalizonin shkelësit e këtij procesi. Që padyshim nuk është Ministria e Turizmit në këtë rast, ka jashtëzakonisht shumë struktura për të shkuar derisa të vim ke turizmi. Po. Ta ndoshta kanë marrë iniciativën duke e ndjerë si shqetësim, po unë mendoj që e para është ligji procedurave tatimore i cili i ka detyruar të gjithë ata që kanë realizuar të ardhurat në këtë fush të deklaronin dhe të paguanin. E dyta është dështimi e rithekësoj i struktureve të cilat ne po përpiqemi t'i kalojmë me një formë që për mua është arbitrare. Përcaktimi një çmimi i cili gjithashtu ka dy element. Do t'a detyroj atë të fshihet më shumë, dhe në krahun tjetër, në një farë mënyre, nuk e di metodologjinë, sepse edhe këtu, për t'ju referuar asaj që thash, do të kemi arbitraritet, ne nuk e dim do jetë çmimi i njëjtë nga maji në korrik, do jetë çmimi i njëjtë edhe në gusht, do jetë çmimi i ndryshueshëm në fundjavë apo në ditët e javës, dhe përveç kësaj, thash, në një farë mënyre, ne, kur nuk kemi arritur me 6% e TVSH-s t'i bindim ata që është një minimum detyrimi, nuk e ka asnjë biznes tjetër atë 6%. Paktën në kategoritë të ngjashme që punen me këto flukse, me këto volume. Dhe kur ne nuk arrim të bindim që të paguen me 6% detyrimet që i kanë shtetit, të dalin nga informaliteti për kaq pak tatime, si do t'i bindim duke i vendosur çmime referenci kur ai sot i deklaron 40 euro dhomën dhe ne do t'i themi që ai realisht e shet me 120.
ta deklaron 40, ne do t'i themi nesër me 100, se jam i bindur që dhe referenca do jetë poshtë asaj që ka tregu ata i ka bërë të fitojnë sot. Dhe nga kjo pikpamje unë mendoj që nuk do japi rezultat. Nuk do japi rezultat. Zonja Nuna, i për ju do t'japi rezultat çmimi i referencës? Përgjithsisht, nëse ne dhe paracaktojmë me një vendimarrje, në këtë rast është vendimarrje nga Këshilli i Ministrave një çmim referencë, do thotë që neve synojmë të mbledhim një të ardhur të sigurt. Dhe përgjithsisht në këtë rast çdo lloj vendimarrje me efektin ekonomik ka gjithmonë dy anë medaljes. Një anë medaljes u analizua që duke qenë se historiku në Shqipëri për sa i përket informalitetit na ka sjellë që çdo lloj ndryshimi i bazës ligjore nuk ka dhënë atë efekt të pritshëm. Atëherë lind logjike të ketë një skepticizëm, por unë gjykoj në këtë rast se nëse ne do vendosim një bazë referencë, nuk është e mjaftueshme vetëm pjesa e hartimit ligjit. Pra si ne e dim që në Shqipëri një problematikë themelitare që kemi është pikërisht zbatueshmëria. Po. Nëse vendosim një normë ose një çmim referencë, do thotë që në momentin që do zbatohet, duhet që edhe organet të cilat e kanë për detyrë zbatueshmërinë dhe njëkohësisht që e kanë për detyrë kontrollin e kësaj zbatueshmërie, të jenë efikase. Gjithmonë biznesi është natyra njerëzore që do synoj ta shmangi tatimin, ta shmangi taksën. Kjo ndodh kudo në gjithë botën, nuk kurse është një efekt shqiptar. Por qeverisë si intereson të mbledhë, do thotë që ato institucione që e kanë në detyrë për ta ndjekur të proces mbledhje të ardhurash, duhet edhe punojësit kualifikohen më tepër, duhet ulet nivel, pra t'jen dhe më shumë profesionist, njëkohësisht duhet ulu niveli korrupsionit, në mënyrë që neve të presim rezultat dhe të marim rezultat atë të çka neve presim. Në tillë raste, shtynohet, jo vetëm, pra është një provë e cila e bën një test në të rast qeveria, thot në rastin e parë nuk e dola, do bëj një provë të dytë. Dhe është normale dhe është logike, ka dhe një logike ekonomike, por duhet më shuar shumë të zbatueshmëria, dhe të kontroli, pra duhet monitoruar, pra të bëhet një lloj inventari përsa i përket të gjithë njësive akomoduese që ka Shqipëria, dhe këta kontrolohen individet që t'jenë punësuar, t'jenë individ profesionalisht shumë ta, por njëkohësisht të ule dhe norma e ose të ule nivelli korupcionit. Kjo në këtë rast, do japim më pas atë efekt të cili, i cili pritet. Është shumë e drejtë kjo gjë dhe këtu besoj që bijem dakord gjithë që pjesa e inspektimeve dhe verifikimeve në terren për të bërë domethënë zbatueshmëria padyshim që ka gjithmonë vend për të korrigjuar, për të përmirësuar, edhe pse jo edhe për të parë atje ku ka munguar, ndërsa ajo që tha doja të ndalesha vetëm pak tek ajo që tha Flobensi që ata që jepnin shtëpitë me qira, apartamentet e tyre, sigurisht që e kanë ditur që kanë pasur detyrime. Patjetër, dhe nuk është edhe shteti nuk e ka ditur këtë gjë, po duke patur parasysh që duke qenë se lidhej me ekonomi familjare. Edhe jo, është lënë përveç asaj, më fal që të ndërpres. Nuk e realizon dot. Ke shumë pak punonjës në teren, ke shumë pak administrat për të ndjekur 10 mijëra qytetarë që japin apartamentet me qira. Ajo është vetëm nëse gjendet një metode. Nuk pritet që kjo të zerohet, sepse kjo nuk ndodh në asnjë vend botës, se ka padyshim probleme me informalitetin ka gjithë bota, po unë mendoj që kjo rruga e çmimeve të referencës ose e thënjes në një ligj të dytë përveç ligjit procedurave tatimore që ti ke detyrim të paguash shtetit dhe shoqërisë ca para nga të ardhurat që bën është për mua shumë pak. Dhe duhet gjetur mekanizma më konkret, më efikas të cilat mund të na japin rezultat. Unë kujtoj që të paktën deri në 2018-ën deri në Amerikë ne deklaronim adresën ku do banonim kur hym në atë shtet. Dhe ndoshta kjo është më me këmbë në tokë, krijon ndoshta probleme me ata që hyn radhë vështirësi në përpunimin e dokumentacionit, po një huaj që vjen në Shqipëri. Po, mund ta japim. Jam i bindur që do japi adresën e saktë të vendit ku do banoj në ato 4 apo 5 ditë. Dhe kjo mund të ketë shumë më tepër impakt nga pikpamja e mënyrës se si ne funksionojmë, sesa kjo forma tjetër. Ndoshta kombinimi të dyave në rezultat. Ndoshta një kombinim i dyave mund të jetë më rezultativ. Por që për të ardhur në realitetin tonë, unë mendoj që kështu do kishim shumë më tepër efekt se sa nga çmimet e referencës. Mirë, megjithëse do të jetë në diskutim edhe paketa fiskale për vitin 2024, a parashikohet rishikimi të VSH-s për turizmin? Ka një rishikim tjetër turizmit, është ajo që është e përcaktuar
Nuk do të ketë asnjë ndryshim. Deri tani. Pra ndryshimi vetëm që mendoni ju është arritur, se për ta ulë sulet do të më, po për ta arritur prapë është e pamundur në këtë situatë. Jo, nuk është parë dhe nuk është diskutuar një ndryshimi i TVSH-s për turizëm. Tani, duke bërë këtë analizë dhe duke sjellë këtë projekt ligj, sa mendoni ju që të gjitha këto ndryshime do ta ulin informalitetin në sektor? Është ajo që thash pak më përpara, unë nuk mendoj që përmes jo një projekt ligji, po përmes 10 projekt ligjeve ta çojmë informalitetin në zero, se kjo do ishte pasaj një situatë ideale. Po kush është objektivi deri ku doni ta zbrisni? Por sigurisht që objektivi është për ta minimizuar në maksimumin e mundshëm përmes të gjitha mënyrave dhe formave, qofshin këto të inspektimit, qofshin të mënyrave të ndryshme që ta Flobensi, qofshin të inspektimit dhe të inspektoriateve apo të drejtorive, qofshin këto rajonale, qofshin të pushtetit vendor për të bërë një mirë inspektim të këtyre strukturave, që do të thotë që duke qenë tani se turizmi nuk është më një sektor i një ministrie, apo i shkëputur, por është kthyer tashmë në një sektor ku të gjithë duket sikur turizmi është agregat i të gjithë sektorëve bashkë. Nëse është e pamundur që të mund të flasim për rezultate dhe për objektiva maksimale, nëse nuk mendojmë që atë që ne duam të arrijmë do ta bëjmë përmes gjithë institucioneve. Dakord, minimizim, po a duhet ta kishin një objektiv të qartë se sa do ta ulin informalitetin? Pa dyshim nuk e kanë dot. E para sepse ai ligj nuk synon në thelb tamam këtë detaj dhe është një tjetër administratë dhe një tjetër dikaster që e kanë detyrë për të shkuar deri tek shifrat ose deri tek të ardhurat që do realizohen. Zoja Nunaj, për ju, sa do ta ulë formalitetin ky projekt ligj? Përgjithsisht ligji synon ta rregulloj tregun. Po. Dhe unë në këtë rast e shikoj informalitetin te konkurenca e pandeshme do shuajmë. Pra nëse në një anë kemi një njësi akomoduse e cila paguan detyrimisht gjitha taksa, në krau tjetër kemi një njësi akomoduse që nuk paguan asnjë detyrim, asnjë taksë dhe asgjë. Dhe kjo e bën një konkurencë pandeshme dhe një konkurencë jo të rregullt në treg. Dhe kjo e vështirëson dhe vetë njësitë e akomoduese të cilat janë konform rregullt dhe kjo formë më pas do të nxisë sërish informalitetin, se thot ai që nuk paguan nuk ndodh asgjë, ndërkohë që unë të paguaj, nëse unë e paguaj një ditë me vonesë, pastaj unë penalizohem. Në tilla raste unë gjykoj se shumë do jetë shumë e vështirë që të bëhet inventarizimi i njësitë e akomoduese që janë apartamente dhe dhoma, dhe këtu në këtë rast vetë Ministria nuk mund të bëjë dot, sepse duhet jenë shumë instanca bashkë, ku përfshihen dhe njësit vendore, të cilat së pari njerë duhet të bëhet një listë, ose do themi një database të gjitha ndërtimeve që janë, dhe kategorisë se përse përdorim të ndërtime. Dhe nëse ne nuk dim sa kemi, sa përdorim për banes, sa jepen më pas, atëherë shumë e vështirë që të flasim më pas për informalitetin. Ne sot nuk di të kemi një vlerë, do shta edhe zëmës ministrë më të nëndimoj, ose një shifër që temi së sashë informalitetin në turizëm, që më pas të japim një objektiv për informalitetin sa do synojmë ta ullim. Me përfaqësues të turizmit ne kemi diskutuar në studio dhe deri në 60% shkon informaliteti. Nuk e di në 27-at që përmenda nga një studimi bërë nga PNUD-i në 2022-shin, nga strukturat akomoduese kishte 47% të tyre të certifikuara, që do të thotë që ato që vinë të kategorizohen, të certifikohen si struktura, s'po flasim për pjesën e apartamenteve të vilave që kanë marrëdhënie të tyre me Booking dhe me Airbnb, të cilat ajo që e thash që shteti me dashje, po themi, e lëz duke e menduar si një ekonomi familjare, por pjesa tjetër ka pasur në 47% vetëm të kategorizuar. Zonja ministre, po mendohet një strategji e re për turizmin me këto, zonja zëvendës ministre ndjes, po parashikohet një strategji e re për turizmin me këto ndryshime, shifra? Në fakt, paralelisht ka nisur edhe puna për strategjin, sepse 2023 ishte përfundimi, viti përfundimi të strategjis 5 vjeqare që kishte turizmin, 18-23, dhe tashmë ka nisur puna për daljen e strategjisë e re, e cila besoj nga pranvera do të... Po, në momentin që ky projekt ligj diskutohet tani, nuk do të ketë nevojë për ndryshime, mendoni, pas miratimit të strategjisë së re? Janë paraparë të dyja dhe janë ndërkohë në një punë paralele. Janë paralelisht. Theksova në nisjet e emisioni që ne kemi diskutuar projekt ligjin edhe me ekspert. Një pjesë e tyre kanë ngritur një problematik që lidhet me standardizimin e yjeve, pra me vendosjen e yjeve për hotelet, me klasifikimin. Çfarë do të bëhet? Për këtë Shqipëria është i vetmi vend në rajon që nuk e ka. Ka një kosto shumë të lartë, po punohet, domethënë cila është pengesa. Edhe kjo është një gjë e cila është
E vetëmi, do të thosha, argument më i fort që na nxit ose që nxit për ta bërë këtë gjë, është pikërisht ndershmëria dhe konkurenca e ndershme në treg. Mm-hmm. Sepse ka struktura të cilat, duke marrë brendet, duke marrë yjet që realisht i kanë, ka struktura të cilat i kanë të vendosur ato dhe pjesa më e madhe e tyre, i kanë vendosur sipas dëshirës. Sipas dëshirës së cilit. Dhe kjo ka ardhur në fakt, kjo nuk është fshihesh pas gishtit dhe ne e dim shumë mirë e njohim si problematik, ka ardhur në vazhdimësi dhe në një nxitje që e duan, e kërkojnë strukturat, ta bëjnë, mm-hmm. pikërisht sepse në varësi sa i vendosin dhe çmimet, dhe kanë më të legjitimuar më pas edhe çmimet, qofshin këto të rritura, qofshin të niveli mesatar, në çfarë do lloj, por në varësi edhe të yjeve. Marrëdhënia me klientin është shumë e legjitimuar, sepse te klienti di kë kërkon nga struktura, se e dinë çfarë fashe kërkon, që të mos gënjehet, po themi, shkoj në një hotel me katër yjet dhe të gjej atë të një apartamenti të zakonshëm. Se kjo do na paksoj turistët, por në fakt edhe kjo është një punë që mendoj se do t'i ndihmoj, sepse turisti nëse do të paguaj pak, do kërkoj një strukturë me 2 apo 3 yje, mos njohja e yjeve na i pakson. Mos njohja e standardit. Kjo është zhgaravitja e yjeve, siç bëjmë ne kryesisht me hotelet tona. Njihet si problematik, e kemi nisur edhe këtë ndërkohë. Dhe gjëja që ka nisur, nuk ka nisur ende si proces, por jemi duke diskutuar dhe duke parë mënyrën më të mirë se nëse arrin të bëhet e mundur kjo nga stafi ose nga strukturat e një ministrie, gjë të cilën e shohim si të pamundur për të realizuar. Edhe nga struktura që ka ministria vetë. Është shumë dhe prandaj dhe kjo ka ngjetur, prandaj thash nuk duam të shihemi pas gishtit e njohim si problematik, por ndërkohë është duke u konsultuar edhe në eksperienca të tjera, në cilat turizmi është një sektor shumë i maturuar, po themi se sa Shqipëria, për të parë mundësinë e një marrëveshjeje, e një marrëdhënie me një agjenci ndërkombëtare, e cila realisht bën një gjë të tillë. Dhe besoj që shumë shpejt do të kemi rezultat pozitive. Pra një formë konsensioni, apo si një formë... Një formë marrëdhënie, patjetër, të një agjencie që të të ndihmojë në një proces të tillë në cilin ti si institucion vetëm nuk mundesh. Mm-hmm. Dhe patjetër subjektet do paguajnë për vlerësimin dhe për hyjet që do marrin dhe në një farë mënyre del edhe leverdia ekonomike atij që do vit punoj për ty. Sepse do jetë dikush i huaj ose shqiptar që do punoj për struktura tona. Mm-hmm. Zoja Nuna, ju në këtë aspekt kishit diçka për të shtuar? Jo, do them që vendosja dhe respektimi standardeve është domosdoshmëri tashmë për tregun, sepse niveli i abuzimeve është shumë i lartë. Dhe aty në këtë rast neve do identifikojmë atë turizmin elitar nga turizmi ekonomik. Dhe njëkohësisht do krijojmë një qasje dhe një njohje shumë të mirë të vetë ekzistencës së tregut. Pra nuk do t'i lëmë diçka në një rrjedhje të lirë, sipas dëshirës dhe iniciativës së një individi ose të një drejtuesi ose të një pronari, njësi akomoduese, por do jemi konform rregullave. Sa më e standardizuar dhe sa më i standardizuar të jetë tregu, dhe njëkohësisht sa më formal dhe i zhvilluar të jetë ai, më shumë zhvillim do jepi dhe më shumë do japi atë çka është realizimi objektivi qendror që po i mshohet ka shumë turizmit të shejt japi një efekt në ekonominë e vendit dhe ta përmirësojë dhe ta arrisë atë. Mm-hmm. Një pyetje të fundit për ju zonja zëvendës ministre, kur përfundon i gjithë procesi, le të themi, i konsultimit dhe i diskutimit në komisione për të shkuar në miratim, pra që do të hynë. Pra vitin e ardhshëm ne ndoshta do të funksionojmë sektori turizmit me këtë ligj të ri apo me një ligj të ri. Mirë. Më ngacmua ideja që ky ligj ne po e paraqesim që do të ndikojë ke turizmi, por realisht ndikon në të gjithë strukturat të cilat bëjnë biznes gjatë gjithë vitit me qiradhënie në strukturat, po themi, qoftë akomoduese të tyre, qoftë në ato të cilat o i marrin me qira ose i japin nëpërmjet Airbnb dhe Booking, pra nuk i shtrin efektet e tij vetëm në 3 apo 4 muajt e verës dhe vetëm në hotelieri dhe turizëm. Po për gjatë gjithë vitit, po thoni sepse turist po presim. Nga momenti që ai do detyrohet me ligj, thash, ngjelle ta diskutojmë se sa do të detyrohet, por kur një strukturë akomodues të pajiset me dokumentacion, pajiset me NIP, patjetër që ajo do shtrirë aktivitetin, do deklaroj aktivitetin e saj gjatë gjithë vitit. Dhe kjo në një farë mënyre i bën mirë të gjithë ekonomisë së vendit në 12 muajt e tij. Le shpresojmë që do të jetë kështu dhe ndoshta kur të kemi dhe çmimet e referencës do të bëjmë dhe diskutime të tjera edhe me Ministrinë e Financave, besoj, por edhe me zëvendës ministren. Faleminderit që ishit sot në studio. Nëse më lejo pata në përballje, po. Nëse më lejoj diçka? Po, unë do shpresoj shumë që kjo ligj vetëm të formalizojë tregun e turizmit, pra vetë njësitë akomoduese, por të formalizojë njëkohësisht dhe punojnë siç e punojnë për këtë njësi akomoduese, sepse duke qenë formalizuar
si një biznes, do ishi formalizuar dhe tek, do ndikosh dhe tek formalizimi punojnësve. Dhe ndaj në këtë rast kjo, do synon që t'japi, ose shpresojmë që t'japi dhe efektet e tjera tek punësuari. Faleminderit zonja Nunaj. Faleminderit zoti Dilaveri, ishte kënaqësi që u pata në studio, ndërkohë emisioni ishte ky për sot. Faleminderit që na ndoqët.